Ne kemi qenë skeptik që në fillim që një reformë e tillë, madje edhe ndërkombëtarët, pavarësisht se nuk e kanë shprehur hapur, kanë qenë skeptik që një reformë e tillë, kaq e madhe, që do të sjellë një tërmet në jo vetëm sistemin e drejtësisë, por edhe në të politikë dhe ekzekutiv, të bëjë për një periudhë kohë 3 mujore. Për kohë e shkurtër nuk është e vetmja pengesë për reformën e drejtësisë, sipas antarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, njëherëz i kreu Unionit të Gjyqtarëve, Gerd Hoxha. Sipas tij, reforma duhet të ndalet edhe tek mbështetja financiare e gjykatësve për të krijuar aty imunitet nga ndikimet politike dhe ato të botës së krimit. Der tani po flitet për reformë, por unë jam i bindur që edhe ju asnjë nuk ka dëgjuar për trajtimin e gjyqtarëve çfarë do bëhet. Një paket trajtimi financiar e moral të gjyqtarëve patjetër që do të garantojë një drejtësi sa më cilësore për qytetarin shqiptar. Për Hoxhën e rëndësishme është që reforma të jetë afatgjatë. Në këtë mënyrë reforma do t'i mbijetoj kohës edhe do të sjellë një produkt sa më të mirë për qytetarët, sepse reforma nuk bëhet për gjyqtarët, për të hequr apo për të vënë në punë gjyqtar apo prokuror. Në fund të fundit reforma duhet të bëhet që t'i sigurojë qytetarit shqiptar një drejtësi sa më të shpejtë, cilësore edhe sa më drejtë. Ndalur tek vlerësimi i gjyqtarëve, Hoxha shpreh se ata e përkrahin çdo nisën për t'u kontrolluar, me kushtin që vlerësimi i gjyqtarëve të mos jetë selektiv. Patjetër do të ketë kontroll. Po kontrolli ne kemi theksuar me forcë dhe jemi të gëzuar se Venecia na mbështeti, kontrolli duhet të jetë me bazat instrumentave të gjithë pranuara. Brenda muajit janar gjyqtarët duhet të prezantojnë pranë grupit të punës për reformën e drejtësisë opinionet e tyre, opinione për të cilat Hoxha kërkon që të merren në konsiderat.